Bashkëpunimi shqiptaro-amerikanë sidomos në fushën e mbrojtjes është mjaft intensiv kohët e fundit. Sot pas ditë në qendrën kulturore të ushtris, u shvillua ceremonia e dhenjës e diplomave pjesmarzëve në seminarin trajnues në fushën e lishmëris ushtarake. Në këtë ceremoni morën pjesë ambasadori Amerikanë Josef Limprecht, ministri i mbrojtjes Luan Hajdaraga, a i drejtësis i panda si dhe shumë të tëftuar të tjerë. Në fjarën e tyre të rastit, të i e nderit kanë theksuar në që po qeveria e shteteve të bashkuara për ushtrin dhe vendin tonë në përgjithsi, në që nuk do të mungoj edhe në të ardhme në shumë fushat të shoqërisë shqiptare. Në këtë seminar një javor nga pjesëmarrësit u diskutua për rreth 50 tema që lidhen me çështjet aktuale në momentet që po përjetohet ristrukturimi i gjithanshëm i forcave të armatosura. Në të morën pjesë afro 60 juristë, gjyqtarë e prokuror ushtarak, si dhe oficerët e të gjitha rangjeve e armëve. Duke zbatuar ligjet, forcohet disiplina, luftohet ashpër korrupsioni, si dhe shfaqet e tjera që cënojnë shoqërinë ushtarake, marrëdhëniet e ushtrisë me popullin dhe komunitetin.